Zbulohet autori që dogji Ferrarin e Noizit u paguar 6.000 euro nga Klevja Serbiano. Zbardhet dëshmia autorit të Zbardhet dëshmia e autorit të zjarrvënies së Ferrarit makinës luksoze të Noizit të dielën e kaluar. Ngjarja ka ndodhur në 6 gusht rreth orës 5:10 në lagjën numër 1, njohur si zona e Currilave. Me njoftimin e policisë, sa asaj ditë u mësua se ishin arrestuar dy të rinj, Seiti dhe një i mitur 17 vjeçar. Njëri prej autorëve madje duket që largohet me vrap, kipur me një biçikletë. Denoncimi u bë nga një tjetër person në polici, në njoftimi fillestar vendosi emrin e tij si autor. Nga hetimi doli më pas se pronar ka qenë babai i Noizit dhe makina në fakt ishte e vet Noizit. Sjarri ka thënë se Klevja Serbiano e ka paguar atë 6.000 euro. Mora një shokun tim për të më ndihmuar. Flakën ia vura me benzinë në pjesën e përparme, ndërkohë që policia nuk e ka gjetur këngëtarin Klevjo sepse ai ndodhet jashtë shtetit.